presidenti jonë ka një fjallë, kur të rrinë me fmi edhe lagësh. Presidentin... Që do të thot? Që do të thot se presidenti jo institucione ma i lartë në Kosovë dhe për aqë sa institucionet e Republikës Kosovës, Albin Kurti do të mindalë konvojnë e makinave serbe. Edhe punonjëve serbë si po futra në Kosovë, duhet mi nalë zemërgjërsin dhe i Serbisë, ku ke këmë ditë si e kishë pas shpirtin ka të gjonë, se gati nga ka pas shmen me atë farë Serbije, demarkacion, e hajtë mua zednisë, ha? Do të thotë, letë e nalë se Serbia nuk o dashnija jonë, ma mirë u konë me hapë me Shqipërinë, e është presidenti Valoj s'ka mujtë mi nalë a Serbia e mu, e jëmë spisnja.